ka pas ekstremisht pak storje kur flasim për viktimat që janë të komuniteteve tjera rom, ashkali, egjiptian, edhe serb. Duke mohu krimet dhe duke ndjekni politik të minimit të shtetit Kosovës, Serbia po e marrë gjithashtu diskursin politik në Kosovë shumë nacionaliste dhe çka ki në media në Kosovë ki një raportim shpesher çrëditën. E kemi rastin e trazirave të Marsit e ciku edhe Serbezja ku tregon saksisht se si një informacion i pa verifikuar dhe do të thotë një raportim i nxituar ndikon në ngritjen e tensioneve. Shteti nuk e ka një database konkrete me dhona se sa njerëz kanë qenë vramë në konfliktin e fundit, sa janë të zhdukur, të gjitha këto të dhona ofrohen prej shoqënisë civile. Normalisht një punë shumë e mirë që është bërë është Instituti për krime të luftës, i cili tashmë është në punë e sipër që ta bëj këtë database, sepse mbase mundet me tingëllu që nuk ka përgjegjësi të mediave. Në shumë raste e përmend për shembull që kur raportojmë për pasojat që i ka pas konflikti në vitin 98-99, fejtësi është vetëm të shqiptarët, ose për shembull ka pas ekstremisht pak storje kur flasim për viktimat që janë të komuniteteve tjera rom, ashkali, egjiptian, edhe serb, edhe gjithashtu mediat nuk e kanë bërë punën më të mirë të mundshme që me ndiku në mënyrën se çysh perceptohen komunitetet në Kosovë. Për shembull, komunitetet rom, ashkali, egjiptian në shumë raste nëse flet me njerëz, është paragjykimi edhe është ajo mënyra të mendimit që këta kanë qenë me regjimin, këta kanë qenë me pushtuesin. Mediat nuk kanë treguar që ka pas rom, serb dhe ashkali që kanë qenë viktima civile, por që kanë qenë edhe pjesëtar të UÇK-s. Në fakt është një narrative rrënjosur e cila është shpeshherë thellësisht politike dhe thellësisht nacionaliste, e cila po shkon duke u bë gjithnjë më e fortë për shkak se e gjithë çështja debati publik në Kosovë është ato që një farë lloj kopjimi që na e bëjmë Serbisë ose çush neve Serbia na mban, duke mohu krimet dhe duke ndjekni politik të minimit të shtetit Kosovës, Serbia po e marrë gjithashtu diskursin politik në Kosovë shumë nacionaliste, rrjedhimisht edhe media të armatosur në rreth këtij diskursi. Dhe kjo ka kriju një zonë komforti për mediat vazhdimisht në Kosovë. Domethënë çka raportohet në Kosovë, shumë pyetje mirë, është që hajde, domethënë është trend me bë shkrime për kritike për gjykatën speciale, me bë këtë kush ka qenë viktima, kush ka qenë agresori, që është pak a shumë e qartë edhe në vija të qarta, pra arsye kemi një intervendim të NATO-s në Kosovë. Por se çka shen në mediat e Kosovës dhe çka është kjo thellësisht politike në kuptimin që lufta i ka ose luftën e ka bën një subjekt politik, që tenton, domethënë derivon kemi pas dy lloj luftash për merita në raport me UÇK-n ose në përgjithësi rezistencën e armatosur dhe rezistencën bajsore, dhe në vitet e fundit që gjykata speciale ka ndikuar shumë në ndryshimin e këtij narrativi në Kosovë, dhe tash kushdo që fol për luftën ose për UÇK-n, ti është e lehtë edhe përkon vatanaj. Edhe kur raportohet në media këto. Domethënë është një diskurs edhe goxha komad i krijuar, domethënë rreth luftës, rreth viktimave, rreth gjykatës speciale, këto. Dhe çka ki në media në Kosovë ki një raportim shpeshherë çrëditën. Sigurisht Asociacioni i Gazetarëve të Kosovës është duke punuar në këtë drejtim sa i përket çështjes trajnimit të gazetarëve për ballafaqimet të kaluarën, për raportimin për ballafaqimin me të kaluarën. Së fundmi e kemi pasur edhe një trajnim për trajner, do thotë, sepse kemi mungesë të ekspertëve për të çështjes. Me sa e diun edhe në Universitetin e Prishtinës, në dikën e gazetarisë, nuk ka, do thotë, programe të veçanta dhe duhet një fokus i veçantë që të ketë edhe programe të veçanta që edhe gazetarët e rinj sa janë në universitet të mësojnë më shumë se si duhet trajtuar këto tema kaq të ndjeshme për vendin. E kemi rastin e trazirave të Marsit e ciku edhe Serbezja, ku
ku tregon saktësisht se si një informacion i pa verifikuar dhe do të thotë një raportim i nxituar ndikon në ngritjen e tensioneve. Ne jemi një vend që kemi edhe komunitete të tjera dhe sigurisht që duhet të kemi do të thotë kujdes në raportimin kur është fjala për ballafaqime të kaluarën, por kjo nuk do të thotë që nuk duhet të merremi me këto tema sepse mund të ndikojnë